Gjykata e Shkodrës i la në arrest shtëpie 18 vjeçarin Arvin Fregjaj dhe babain e tij, Agron Mehmeti, të përfshirë në konfliktin e 16 korrikut në Poliklinikën e Shkodrës, ku mbeti i plagosur Vidan Kepëca. Në seancën gjyqësore të kryesuar nga gjyqtarja Arta Llazani, organi i akuzës i përfaqësuar nga prokurori Ndriçim Halilaj kërkoi zbutje të masës për të riun që sapo ka mbushur 18 vjeç për shkak të problemeve shëndetësore që ai ka. Si provë është paraqitur kartela mjekësore e tij, ndërkohë që në seancë babë e bir kanë shfaqur pendesë për ngjarjen. Ata kanë deklaruar se konflikti ka ardhur në kushtet e një përplasjeje të çastit dhe gjaknxehtësisë, pasi nuk kanë patur më herët asnjë njohje me të plagosurin. Duke qenë se i riu ka probleme shëndetësore, avokati mbrojtës Bruno Pepa kërkoi të njëjtën masë edhe për babain, që të kujdeset për të. Nga hetimet paraprake, sipas mbrojtjes nuk është provuar se i riu ka pasur thikë gjatë konfliktit. Duke u bazuar në provat e paraqitura dhe qëndrimin e të pandehurve, gjykata vendosi masën e sigurisë arrest shtëpie për të dy, edhe pse akuza që rëndon mbi ta, deri në përfundim të hetimeve mbetet vrasja me dashje, mbetur në tentativë. Me të njëjtën masë sigurie u la edhe Arben Kepëca, vëllai i të plagosurit, i cili akuzohet për veprën penale të armëmbajtjes pa leje, pasi u arrestua me një pistoletë pas ngjarjes.